E shikon? A ulë Amin, a ulë. Sa ju përmendi çaj gjithsej mirë atë policin? Hop, e erdhën vetë, po. Pra, mi ndëruat që mos zgjatemi kolegë dashur. Kalem në fillim fare kë një deklarata, njoftimi për shtyp, nuk komunikata për shtyp e Ministrisë së Brendshme. Të lutem më ndihmo pak. Ju të shikoni në ekranin tuaj, të shikoni këtu ke kryeekrani i madh këtu. Jepi regjia. Hajde. Dhe është Ministria e Punëve të Brendshme njoftim për shtyp. Lidhur me një kronikë të emisionit që thu në Agon Channel. Po. Ministria e Punëve të Brendshme ka nisur verifikimet e duhura lidhur me një kronikë të transmetuar në emisionin që thu në televizionin Agon Channel. Yes. Punojësit e policisë që shfaqen në këtë kronikë kanë qenë në shërbim të planifikuar në mbështetje të shërbimit përmbarimor gjyqësor shtetëror. Po. Zyra përmbarimore Tiranë, po, bazuar në dokumentacionin për katës konform ligjit që e ka pasur përmbarimin këtë rast. Okej. Okay. Drejtoria e inspektimit të përgjithshëm të Ministrisë së Punëve të Brendshme ka nisur një inspektim lidhur me mënyrën e sjelljes së punojësve të policisë së komisariatit nr. 6. Në kryeqytet, po, gjatë kryerjes së detyrës, duke kontrolluar të gjitha veprimet e uniformave blu gjatë ndryrjes në mbështetje të zyrës përmbarimore. Bukur. Pra, kjo ishte një pyetje. Njoftimi për shtypi te paragrafi i dytë. Okej, okay, po. Jo i tretë, se rregulli i dytë. Po. Rregull janë ato. Po. Në mbështetje të përmbarimit. Po. Vetëm se 3 orë para. Domthon pa dhënë gjykata vendimin. Nëse kam mbështetje që pjesa që është shumë e rëndësishme në fakt, dhe që unë e falenderoj që nga ministri i Brendshëm e të gjithë me radhë poshtë pa përmendur emra, pra zotin Sajmir Tahiri, ky paragraf i tretë është interesant, që ka një komision drejtoria e inspektimit të përgjithshëm, mënyra se si kanë vepruar policët do të kontrollohet, kupton se dole ajo pa kohë, absolutisht, okay, pa. Megjithëse mund të ketë diçka që ne të dy është e dënueshme. Po përpiqesh më mbushësh mendjen mua. Jo, po. Unë dua të them që ka reaguar Ministria e Brendshme. Ore, sa reagime të tilla kemi parë në premisione, po. Nëse unë tu do jemi minor. Unë falenderoj ministrin për reagimin edhe ministrin. Nesër, pas nesër, çu bë me atë ngjarje bukur. Përveç kësaj patëm edhe një intervistë në fakt nga Ministria e Drejtësisë, sepse ajo është ajo që ka nënhyqëm përmbarimin. Nënhyqëm, po, përmbarimin e shtetit. Më thon, në varësi të saj, në varësi të saj. Përmbarimi veproi pa fol Ministria e Drejtësisë. Pa fol gjykatë. Jo, çka. Ai është një institucion, të themi, përmbarimor që është pa e përgjithshmi, por që varet direkt nga ministri i drejtësisë zoti Nasip Naço. Pra është ai që duhet të reagojë në këtë rast e tjetër. Reagoi edhe ky. Absolutisht. Jo vetëm ministri, po ndiqje pak. Përveç specifikën e situatës së krijuar dhe sensibilitetin që e ka ngjallur në publik, ministri i drejtësisë në mënyrë të menjëhershme, mbas reagimeve që ju keni shoqëruar dhe me pamjet filmike të televizionit tuaj, ka ngritur grupin e posaçëm për verifikimin e gjitha veprimeve procedurale të përmbarësit gjyqësor. Dhe për këtë janë thëritur përmbarësit gjyqësor së bashku me dosjen përmbarimore dhe strukturat përgjegjëse të Ministrisë së Drejtësisë që merren me verifikimin e veprimeve procedurale të institucioneve të varësisë për të verifikuar a pasapi çdo veprim procedural. Ministria e Drejtësisë mbas verifikimeve të veprimeve të përmbarësit gjyqësor do dali me një konkluzion ligjor nëse ka pasur shkelje apo jo nga ana e përmbarësit gjyqësor. Faleminderit shumë, zonj, pra, ministri i drejtësisë zoti Nasip Naço. O, faleminderit shumë. Çege, të lutem. Jam më i qetë tash. Jo, jo. Ka thritur sot i ka kërkuar takim përgjithshmit përmbarimor drejtorit dhe të tjerëve për të sqaruar gjithë situatën në bazë atyre pamjeve që keni transmetuar. Okej, okay, do të ketë një reagim përsëri. Në rregull, në rregull, në rregull, në rregull. Ti parasysh diçka. Po ka i problem. Nuk mundet që brenda që nga momenti i brendshëm deri sot, kupton se mbrëm nuk kanë qenë punë. Sot në orën mes, në orën 9 erdhën punë, u pajisën me dokumenta me pamje filmike. Në rregull, në rregull. Hetojnë të dy ministrit, ne do të kemi një përgjigje. Ore, faleminderit që po hetojnë, po kam vetëm një pyetje. Kam thuaj, po. Kam vetëm një pyetje. Më thuaj. Pse Mender duhet të ndodhte kjo gjë? Se kjo është problemi. U hodh plaka nga shkallët, u hodhën pleqt, pastaj del ministria dhe reagon. Po ç'më duhet mua më vëlla? Thjesht nuk duhet të ndodhi. Po. Nuk duhet të ndodhi kurr. Kjo do të shërbej, a të jap një përgjigje kështu? Lart qoftë. Të jap një përgjigje po sigur, generale. Lart qoftë, po sigur plaka të na lindë shëndet. Ç'më duhet mua reagimi i ministrisë? Atëherë të jap një përgjigje generaliste. Ha. Kjo do të na shërbej si një rast shumë i mirë. Ma prek pa mbryrin. Ma është një prek. Por intensifikues. Intensifikua, jo sot është mirë prapë. Nuk e them dot. Nëse ata çunat e përmbarimit, po fol drejt. Nëse pati edhe një reagim tjetër në fakt që është avokati, avokati i çështjes, ai që arrestuan që e futën në makinë, i cili është i liçitur mirë në bazë të ligjeve dhe gjërave dhe vëreti që në këtë operacion të dieshëm pati shkelje si nga ana e policisë së shtetit dhe ajo përmbarimore dhe ai ka bërë kallëzime penale sot për të dyja. Ekut. Për dhunën ne po përgatisim dhe kallëzimin penal kundra policisë kushdo që të ishte. Në këtë rast është në juridiksionin toksor të komisariatit nr. 6 Tiranë.
se këtu ndodhe dhe objekti, do bëjmë një kallëzim penal, po e përgatisim, për komisariatin numër 6 Tiranë, për gjithë veprimet e dhunshme që kanë bërë ndaj përmbaruesve shtetëror, si drejtuesit, kryetarit të dhomës përmbaruesve shtetëror të Tiranës, përmbaruesit që mendojmë ne që duhet të nxjerrë aktin, se ai e ka pas dosjen për ekzekutim. Ne kemi përgatitur kallëzimin penal dhe do ta depozitojmë sot në prokurori. Bukur! Por, e nxorën avokatin nga policia? Po, po, e se e pashë e morën e futën makinë. E kanë nxjerrë, e kanë nxjerrë. Se ato çfarë bën? Një herë të parën arrestuan avokatin. E hoqën anën gjysore. Pastaj i shpërndan turmën. Njonën e hodhën nga shkallët. Tjetrin e shtrin poshtë, erdhi ambulanca e shpërndan këtë turm të çmendur prej katër vetash. Okay. Që deshrëzuan qeverinë. Atë, shikoj mërdjal. Çego se ti nuk i kupton mirë të gjërat. Jo këtu. Mos u nxito më djal. Në fakt në pjesën e tretë do të kemi një intervistë me ata që u shoqëruan dje nëpër komisariate. Nëpër komisariate apo në komisariat? Kaq të rrezikshëm pas nga gjësa i kanë shpërndarë nëpër komisariat. Jo, jo. Po ka një detaj që në fakt ndoshta këtë nuk e dinte njëri, që shef qit Mata është minoritet bullgar, është me pasaportë bullgare. Nuk është shqiptar më. Jo, po këtë të më kishe, më val, po këtë të më kishe thënë që në fillim. Edi Rama, se shqiptari nuk e rref shqiptar. Edi Rama, zemra ime. Jo më larg se në preshef tha. Po. Do ta them pjesën e tretë. Kemi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2, Kashar, Tiranë.